E kanë shtuar dhe më shumë kuriozitetin e francezve zërat për shtatë zënine të dashurës së presupozuar të presidentit francez François Hollande me aktorën Julie Gayet. Sipas postimit të guximshëm të një blogu me emrin e kodua Leri, e dashura e presidentit Hollande është shtatë zën. Në korrikë mendohet se ajo do të sjellë në jetë fëmijën, që është fryti i marrëdhënies së saj me presidentin. Sipas blogut, kjo do të thotë se Valeri nuk e gëzon më statusin e zonjës së parë të vendit. Zoti Hollande shkruhet në blog ka dalë shpesh me motorin e tij të vogël për të kaluar disa netë pasionante me aktoren 41 vjeçare Julie Gayet. Ajo banon në një apartament që ndodhet vetëm 150 metra larg nga Elize, ku Hollande jeton me partneren e tij Valeri. Aktoria 41 vjeçare aktualisht është single dhe nën e dy fëmijëve. Presidenca hodhi poshtë këto trillime, por gjithsesi refuzoi të bëjë komente mbi këtë temë të nxehtë. Lajmi në fjalë, shoqëruar me fotografi, u publikua fillimisht në të përjavshmën Closer rreth lidhjes intime mes presidentit francez dhe aktores Gayet. Ndërkohë partnerja aktuale e Hollande, Valeri, vazhdon të mbetet e shtruar në spital si rezultati shokut emotiv pas ballafaqimit me presidentin francez.